Dos pretexti. Ma sui. Se te ndosë. Nuk lene, Allah, nuk lene. Romeo, po t'jo normal ti, dhe juli. Nuk lene, Allah, nuk lene. Gjaj, me gjina juli. Romeo, po t'jo normal. Pa jo, bu qanë ta një kotë, kemi tre mojë basë, nuk lene, Allah. Po nuk lene. Po jo, sot, sot t'a shijojmë. Jo, sot, nesë. Jo, sot, sot t'a shijojmë. Në mëna veshë nesë. Ka për njësë. Për i tani, unë i afrojmë së lëdhë. Nërja, që mund ti të fane, si së lëdhë? Ja, orë, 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 dhe dhe normal ti. A su apë, bëllë? Jo, që me. O të? Për i të fane, kam 4 mojë me të ditëm. Duke normale. Hmm? Dhe i thërë duke normale. Sa jo? Po më thot njife mi mirë, qëtë njife shumë? Sa e mirë. Troket. Qa? Do vje e glatë mbushë la një fillim. Troket dërë në jeti. Më lire hati. Esh idiot mi, esh idiot. Vetëm ka që të ashtë esh idiot, mos jepë shlogarisën. Pas e dalim keq, dalim blof me njëri tjetin. Pa. Bëra jetë pistën të akot. Po këtu ne direkt kësho? Në po i herë. Dromasaj? Mësë se kam në një qeftë madhë i dromasaj, po mund të rria ty të shikoj pështë. Se bishë e rapi, shka. Rapi qa e shkjo? No, no, nëse... Se sa flak është, po një gotë verë në dorën aty? Si pasha? Po do në i fikit rrida aty? Po me ndoja, apo është jo. Që kemë plan dhe të? Që do dhe? Që do dhe? Po pysja, po me ndoja se jo. Do i kime vrapë, ka ishë për temë. Sepse po shi... Se i ke, do ndryshoj varianti. Sepse po shikoja... Me mua se ma do qeshu, ha? No, o zoto idiot, se po shikoja lampadari, edhe pasaj me nëva dritën. Nga lishin që nga mbjend. Po i pash në unë lampadari, po me mendova po se thasht i gjithë. Që po thua më shpirë? Ku do të dalësh? E, e komplet idiot. Kjo është e mirë është përshë. Super mirë. Pse nuk hanë, Romeo? Êshtë blokurë së magu, zemë. Të esë më ka rrë një pik tude dhe unë ku nuk kam pas të tikë shumë, pasaj më ikën truri. Po po të afshime këtë me qatë afshi vete. Djamare sort, mërë djamare sort. Këtë e mirë. Ku është përshë përshë? A, ja, po. Sigurisht është e mirë. Po këtu që kishtë? Kishtë të tokë. Pompjet e qështë si qënë këto. Ata që po hajnë? Këtë një gjithë. To i kanë qafë po këto. I kemë bëjmë gjiro jashtë përse. Këmë që plajë? Bëjmë gjiro. Qasë më bëjmë këtu për qefin tonë? Mua be... Loj me letra, shamë, gjitha. Domino... Qa betë në i dhëmë hoteli e shpirt? Ate do përmene, domino, letra... Shamë, do luaj me gjaj gjitha. Kështu gjitha? Gjitha zakonqe, që bëj njësë zakonqe me për hotele. Qa mund bësh tjetër këtu? Nga zio... Këtë pra mund bësh? Në se bugur. Gjitë kjo dhëmë e plakë. Po më qanësi. Êshtë shumë e bukurë, si që rrishtë. Edhe ti është. Shive dhe kjo këndi. Edhe ti, po ti sa bukurë i këtu. Po, shumë e bukurë vërtet, no, të shkohë. Jo, si... No, si që arridimi, shive, pasqyrat. Po kjo karike, sa e bukurë. Shumë. Më vjen të qaj për të karike. Po e divani, fantat... Po të apeti. Tapetim o tapetim, tapetim. Tapetim, tapetim, tok. Ha, bu është dhe tapetim.
No. Pastaj ajo pufa para për krevatin. Është nice. Është nice, ëh. Dhe që mirë do të mirë. Po kë divani. Jo, kjo karrige është që nga kjo që nga karrige. Kjo është tamam prezidenciale shi. Po, kjo është karrija. Kjo është kjo është karrige zonë. Kjo është pastaj ideja. Ëh? Ajo është nuk e di. Ajo është. Kjo është... Falënderit Diana Reca. O, zotë, si më këta ndinë të shumë, pësaj gjimna që... Në kanë bërë një suit këtu bërë, në vetë këtë me ndozëm. Në kanë bërë një suit, në kanë hedhë në suit. Me këtyrë të lutëm, me suit me... Në kanë hedhë në suit, ish. Në e foto në suit, në foto një brënda, thaj, në këta? O foto në brënda në suit, në gjakuzi, gjakuzi, karige, divan, krevat, çdo gjë. Vështi të të fusim në një dhomë brënda me cigare, mos të jam i shkrepsë. Në vëzdo sa gjuna. E, kështu, kështu. Në kamë dhe qirind. Në kamë dhe qirind, e jemi për të djegur. Në kamë dhe qirind neve. Në jemi të djegur. Po për të të përë, në jemi të përë. Fanderi t'jam arësorë. Këra frem. Faleminderit. O, ti pyesim çik ta të diamë, po si si pranuat për të bërë këtë gjë njerëz? Këtë këtë skuptoj. Sa mirë do imagjinoj veten këtu pastaj.